Një 51 vjeçar ka rënë në pranga të policisë së Durrësit pasi drejtonte mjetin në gjendje të dhëur dhe në kundërshtim me aktin normativ. Burime zyrtare të policisë bëjnë me dije se pas hekurave përfundoi shtetasi me inicialet IŠ, 51 vjeç, banues në Durrës. Ky shtetas në rrugën dytësore Sukth Maminas, duke drejtuar në gjendje të dhëur mjetin e tij T-Benz, ka humbur kontrollin dhe ka dalë nga rruga. Për pasoj, është dëmtuar letë pasagjeria që ndodhej në mjetë, shtetasja me inicialet LM, e cila ka marrë mjekim dhe është larguar drejt panesës për fatë mirë. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Durrës për veprën penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtim mjeti në mënyrë të paregullt.